Zgjedhjet për kryetarin e PD-s të grup seksionit Velipojë nuk kanë shkuar ashtu siç duhet. Kryetari i forumit rinor të PD-s në Velipojë, Nikolin Matusha, shprehet se ka shkuar normalisht për të votuar, por atij nuk i ka dalë emri në listë dhe nuk është lejuar që të hedhë votën e tij. Matusha akuzon kryetarin e PD-s së Shkodrës Ramiz Shobaj si autor të përpilimit të listës, duke mos i dhënë mundësinë që të votojë. Jam kryetari i forumit rinor i Partisë Demokratike për Velipojë. Sot po shfillojnë zgjedhjet për kryetarin e madh të PD-s në Velipojë. Dhe vi këtu për të votuar, me të statut i kam drejt për me votu, por këto më kanë heqë emrin. Këto zgjidhje po bëhen nga kryetari i madh, nga Ramiz Shoba, dhe ka vendosur ai gjithë njerëzit e vet që të votojnë për njerëzit që don ai. Po ashtu Matusha thotë se këto zgjedhje për kryetarin e PD-s Velipojë janë të manipuluara përderisa emri i tij nuk del në listë. Përderisa ka vënë këto gjithë ato personat e tij aty, ato normal që po. Matusha në fund tregoi se ati nuk i është dhënë asnjë sqarim se përse nuk është lejuar që të votojë. Gjatë votimit nuk u lejua askush të futej brenda, përveç 24 personave që kishin emrin në listë, bashkë me 3 kandidatët që ishin edhe në rolin e vëzhguesit. Edhe një ditë më parë kishte akuza për proces të manipuluar për PD në Velipojë. Gjithsesi në fund Nikol Marku u shpall fitues me 13 vota përballë 2 kandidatëve të tjerë, Sander Viluni dhe Altin Kaçaj.